Trafiku urban i Prishtinës vazhdon të jetë në qendër të kritikave të qytetarëve, të cilët ankohen për shërbime jo efikase. Mos respektimi orarit të autobusëve të trafikut urban gjatë natës është tema që trajton kronika në Vijim. Transporti publik në kryeqytet para 2 vjetëve aplikoi orar të qarkullimit të autobuseve deri në orën 22, por ky vendim nuk është duke u respektuar, gjë që qytetarët kanë hall, se si të udhtojnë nëpër qytet më një herë pas orës 19, kur shumë rrallë qarkullon ndonjë mjet i trafikut urban. Mendoj që këtë sezon është e domosdoshme me pas autobusa, pasi që është frekuentimi më i madh dhe i diasporës, mandena vera dhe për ne kosovarët është ka dinamizëm më shumë, kështu që kishme qenë mirë se ardhëm. Në 2 metra për mësë sezon e verës dhe ka të hujtë, duhet me pas autobusa. Pre qëtetit, pre qëtetit duhet me pas autobusa dhe vetë 3, e tregu më bo transport që është bo të këtë Evropën. E jo me autobusat vjetër. Natën, ata vetë e caktojnë orarë, që shdojnë, shka dojnë bojnë vetë. Zyrtarët e trafikut urbane arsyetojnë mos qarkullimin e autobusëve deri në orën 22 me mungesë të mjeteve të transportit dhe me çështje tjera për cielëse. Drejtori Halil Mustafa zgjidhje në shem me ardhjen e autobusëve të rinj, kur do të ketë edhe linja të reja që dukshëm do të përmirsonin gjendje në trafik. Ndoshta ndryshon diçka, edhe shpresoj që kome ndryshu diçka, se përndryshe trafiku urban me këto kapacitete që i ka, besoni që te për mirë jem ka ecëm në krasje me kushtet që i kemi. Oshtë fundi vitit neve në apret ndryshe, në apret me një sistem krejt tjetër, një koncept krejt tjetër të punës, edhe shpresojmë pasaj që do t'i kemi, dhe më dhanë edhe me projektin i cili është përcaktuar dhe është bo në bashkëpunim me Berzhin, dhe më do t'i kemi për afërsisht deri në ora 2 pas mesnatës, dhe më dhanë me autobus të ri, po flasë gjithë me autobus të ri. Edhe në komunën e Prishtinës, janë në dijeni se nuk respektohet orari i qarkullimit autobuseve urban gjatë mbrëmjes, por edhe ata premtojnë se shumë shpejt do të eliminohen problemet. Këtë vetëve do startojnë me autobus të ri, do të bënë të gjitha linja të reja në qytetën e Prishtinës, dhe kjo besoj që do të zoglon mundësin dhe thuje se nuk do të ketë më mundësi të kesh përdorimit të orarit, mirë po do të ketë një orar dhe gjithë qëtar do të jenë të knaqër me këtë orar. Ka shumë kompani, kemi pasur ankesa që nuk respektohet orari, nga njëherë, e ne kemi bërë vrejtje kompanive, gjithashtu kemi biseduar me trafiku në urban në rrëth ankesave për orare, mirë po me rishikimin e linjave të reja, ose redizajnimin e gjitha linjave që do të bëhen, atër nuk do të kemi më probleme tila. Pas shumë përplasjeve mes komunës e Prishtinës dhe Ministrisë e Financave, më në fund është nënshkruar marveshja me Bankën Evropiane për rindërtim dhe zhvillim, dhe gjatë këti viti, prite që 51 autobuset e premtuar të jenë në krye qytetë.